السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Përkthimi I këtyre ajeteve është:
O ju që besuat, ju obligohen agjërimet, ashtu siç u ishin obliguar atyre që ishin para jush, që të bëheni të druajtur ndaj Zotit. Janë pra që të ruheni nga dobësitë morale dhe shpirtërore. Dhe thot, janë pak ditë të numëruara, pra kushdo që është i sëmur prej jush, ose që gjendet në udhëtim, le ta plotësoj numrin në ditë të tjera. Dhe ata që kanë mundësi, le të ushqejnë një të varfër si shpagim. Pra, kushdo që bën mirësi shtesë, bën mirë për veten e tij. Dhe nëse agjëroni, thot, kjo është mirë për ju, në qoftë se e dini. Muaji Ramazan është ai në të cilin u zbrit Kurani si udhërfyes për njerëzit dhe me shenjat e qarta që përbëhen nga shpjegimet e udhëzimit dhe çështjet dalluese të së vërtetës nga errema. Kushdo nga ju që dëshmon këtë muaj, thot Allahu i Madhrishëm në këto ajete, kushdo nga ju që dëshmon këtë muaj, le të agjërojë në të. Kurse ai që është i sëmur ose që gjendet në udhëtim, le të plotësojë numrin në ditë të tjera. Thot, Allahu do lehtësi për ju dhe nuk do vështirësi për ju, dhe do që ju lehtësisht ta plotësoni numrin e ditëve, ta madhëroni Allahun për atë që ju udhëzoi dhe që të bëheni mirënjohës. Dhe në ajetin vijues thot, kur robrit e mi të pyesin, o i dërguar, rreth meje, unë pa dyshim jam afër. I përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet mua. Prandaj edhe ata le të përgjigjen thirrjes sime dhe le të më besojnë mua që të udhëzohen. Në këto ajete, Zoti i Madhrishëm na tregoi për obligimin e agjërimeve, për rëndësinë e tyre dhe për përgjegjësitë e besimtarëve gjatë këtij muaji dhe gjithashtu për metodat e pranimit të lutjes. Na caktoi një muaj në të cilin Zoti i Madhrishëm i afrohet shumë robërve të tij dhe e lidh djallin, e prangos atë. Kështu që kur Zoti i Madhrishëm kaq shumë tregohet i gatshëm për të hapur dyert e mëshirës dhe të bekimeve të tij për robërit, atëherë sa shumë ne duhet përpiqemi për t'i përmbushur përgjegjësitë që kemi ndaj agjërimeve. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam një herë tha, në qoftë se do të dini se çfarë bekimesh ka Ramazani dhe sa shumë Allahu i Madhrishëm tregohet i mëshirshëm ndaj jush, atëherë do të dëshironit që i gjithë vitit të ishte Ramazan. Pra, gjatë gjithë vitit do të dëshironit të mblidhnit këto bekime të Zotit. Prandaj, agjërimet janë për dobin ton dhe për këtë arsye Allahu i Madhrishëm ka obliguar për ne. Ato në sjellin edhe dobit shpirtërore, edhe dobit trupore. Tashmë edhe edhe mjek jo musliman binden dhe pohojnë hapur që agjërimet sjellin freski shëndetit dhe trupit të njeriut
Më përpara pak kush fliste, tani dendur flasin. Tashmë edhe pra këta kanë filluar të tregojnë që agjërimet në sjellje dhe disiplinë jetës së njeriut. Por sido që të jetë, për një besimtar të vërtet, daç këta njerëz me intelektin toksor të pohojnë apo jo, agjërimet patjetër i sjellin dobi të shumta edhe trupit, por më së shumti shpirtit të tij. Prandaj ne duhet ta zbatojmë këtë porosi të Zotit të Madhërisëm dhe duhet përpiqemi maksimalisht gjatë këtij muaji për ta përmirësuar gjendjen tonë shpirtërore. Në këto ajete, Allahu i Madhërisëm gjërat që na ka spikatur janë që një besimtar ose një musliman i vërtet duhet të di që agjërimi është i obliguar për të, pra të jetë pa ngrënë dhe pa pirë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Dhe Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam duke shpjeguar këtë porosi thotë që dëshira e Zotit me këtë është që robi të paksojë një ushqim dhe të shtojë një tjetër. Gjithmonë agjëruesi duhet të ketë parasysh që agjërimi nuk do të thotë vetëm që të ri pa bukë e pa ujë, por ai duhet të angazhohet dhe duhet të kalojë kohën në përkujtimin e Zotit në mënyrë që të fitojë largimin nga bota toksore dhe afrimin me Zotin e Madhërisëm. Në mënyrë që të ftohet zemra nga dëshirat toksore dhe të shtohen etjet shpirtërore. Gjërat e kësaj bote nuk ndalin, pra agjërimi na tregon që duke i bërë këto punë duhet të jemi me Zotin. Prandaj Mesihu ibn Islam thotë që agjërimi na tregon që njeriu duhet të heqë dorë nga një bukë e cila e rrit trupin, duke hequr dorë nga kjo bukë të përpiqet të gjej një bukë tjetër e cila i arrit shpirtin. Ata thot që agjërojnë vetëm për hir të Zotit dhe nuk agjërojnë thjesht për traditë apo zakon, duhet që gjithnjë të lavdërojnë dhe të madhrojnë Allahun e Madhërisëm. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Allahut nuk i duhet që robi të mbetet pa bukë pa ujë. Dhe duke thënë që agjërimi është i obliguar për ju në ajetin e parë, Allahu i Madhërisëm thotë se kjo për shkak që ju të keni takva. Çfarë është takva? Takva është që ju të shpëtoni nga dobësitë shpirtërore dhe morale, siç ju thash më përpara që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se Zotit nuk i duhet as pak që ju të mbeteni pa bukë e pa ujë, derisa agjërimi nuk ju ngre në takva, një takva e cila ju largon nga dobësitë shpirtërore dhe morale. Kjo është dobia e agjërimit. Duke shpjeguar takvan, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot që ta gëzoni takvan, ju duhet që pasi të keni hequr dorë nga mëkatet kryesore siç është zinaja, vjedhja, nëpërkëmbja e të drejtave të njerëzve të tjerë, dukja, poshtrimi të tjerëve, kopratësia. Pra, nga të gjitha këto gjëra keni hequr dorë tërësisht dhe më pas të ruheni nga moralet e këqija dhe pas asaj ta stolisni veten me virtyte të larta, të jeni të dhemshur, të butë ndaj njerëzve, të sjellshëm ndaj tyre. Pra, duke shtuar virtytet
Mesiu premtuar Islam shton që të tregoni besnikëri të përsosur me Zotin e Madhërisëm, sepse edhe kjo është e rëndësishme për spiritualitetin. Dhe gjithashtu të kërkoni pozita lavdëruese të shërbimit, pra pozita të shërbimit që janë lavdëruese pranë Zotit të Madhërisëm. Kjo do të thotë që ne në radhë parë të rregullojmë lidhjen tonë me Zotin edhe lidhjen me të tjerët, edhe shërbimi ynë të jetë i tillë që çdo kush që shikon të pohojë që ky shërbim është vetëm për hir të Zotit. Një shërbim që nuk ka asnjë përzierje të interesit vetjak. Këto gjëra e bëjnë njeriu me takva. Ata njerëz që i mbledhin gjitha këto gjëra, ata janë njerëz me takva në të vërtetë. Por në qoftë se një njeri ka një virtyt dhe nuk ka tjetrin, ai nuk mund të quhet njeri me takva. Derisa ai nuk i përfshin të gjitha virtytet, ai nuk mund të quhet njeri me takva. Pikrisht për njerëzit e tillë thuhet la khaufun alehim wala hum yahzanun. Domethënë ata as nuk do të kenë frikë dhe as nuk do të pikëllohen. Pra këtë Allahu ua ka thënë. Dhe më pas, çfarë u duhet atyre kur ata kanë marrë garancinë prej Allahut të Madhërisëm? Për të tillët Allahu thotë që ai vetë bëhet kujdestari i tyre, siç thotë wa huwa yatawalla as-salihin. Domethënë ai bëhet miku i të dëlirëve. Në hadithin e profetit thuhet që Allahu bëhet duart e tyre me të cilat ata prekin, bëhet sytë e tyre me të cilat ata shohin, bëhet veshët e tyre me të cilat ata dëgjojnë dhe gjuha e tyre me të cilat ata flasin. Dhe një hadith tjetër thotë që ai që armiqësohet me mikun tim le të bëhet i gatshëm për të luftuar me mua. Dhe diku tjetër profeti sallallahu alajhi wasallam tha që kur një njeri lufton me një njeri të Zotit, Zoti i vërsulet sikur një luanesh që i vërsulet dikujt i cili dëshiron të ngacmojë klyshen e saj. Pra, edhe ne në një hadith tjetër profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që agjërimi është si mburoje që ju sjell në mbrojtjen e Zotit. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu thotë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që çdo vepër e njeriu është për veten e tij, përveç agjërimit. Dhe agjërimi është për mua, thot Allahu i Madhërisëm. Ata që janë besimtarë të vërtet, agjërojnë për hir të Zotit. Dhe thot që ai që agjëron për mua, unë vetë bëhem shpërblimi i tij. Pra do t'i jap çfarë të dua. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që agjërimi është mburoja. Kur ju jeni të agjëruar, duhet të ruheni nga fjalët e pëshndjellëse dhe nga sharjet. Dhe në qoftë se dikush ju shan ose grindet me ju, atëherë le të ktheni, le t'i thoni ne kemi agjëruar, ose le t'i thoni se unë kam agjëruar. Dhe unë nuk përfshihem në dhomëtitje dhe në grindje. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, pasi e tha këtë, pasha për atë Zot në dorën e të cilit është jeta e Muhamedit, që era e gojës së agjëruesit është kaq e pëlqyeshme tek Zoti, saqë është më e bukur se sa myshku. Ai tha, agjëruesit kanë dy gëzime. Një, kur ata çelin agjërimin, çelin iftarin, dhe agjëruesi gëzohet sepse Zoti e ka lejuar të haj,
Dhe gëzimi i dytë për të është kur ai do ta takojë Zotin, sepse për shkak të agjërimit ai do ta takojë Zotin, sepse Zoti i tha që unë bëhem shpërblimi i tij dhe më pas do t'ia jap shpërblime të pafundme që ai ka premtuar. Prandaj këto janë standarde të takvas që një agjëruesi i vërtet duhet i ketë dhe duhet përpiqet ti arrijë. Dhe agjëruesi i vërtet përpiqet ti arrijë këto gjëra, që agjëron duke qenë pastër nga dobësit, nga ndotjet toksore. Agjëruesi le të mos gëzohet vetëm duke thënë se unë kam agjëruar. Ka plot agjërues në botë, të cilët në dukje agjërojnë, por as nuk kanë ndonjë standard në namazin e tyre siç duhet ta kishin, dhe as nuk janë as të vërtetshëm siç duhet të ishin. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që djalli robërohet prangoset në këtë muaj. Atëherë përse ka mëkate në gjatë këtij muaji? Kjo tregon që agjërimi bëhet mburoje për ata të cilët e kuptojnë vlerën e agjërimit dhe më pas fitojnë druajtje ndaj Zotit. Ky është pra qëllimi i agjërimit, të cilin gjithnjë ne duhet ta kemi parasysh. Përndryshe, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që padyshim gjatë Ramazanit hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e xhenemit dhe djajve u vihen pranga, por prap se prap profeti sallallahu alaihi wasallam tha, na tërhoqi vëmendjen te kjo që edhe pas kësaj në qoftë se dikush e gjen Ramazanin dhe nuk gëzon faljen e Zotit, kur mund të gëzojë faljen ndonjëherë në jetën e tij ai? Pra këtë gjë profeti sallallahu alaihi wasallam thot neve që quhemi musliman, u thot atyre të cilët Allahu i madhrishëm u tha që agjërimi është i obliguar për ju, në mënyrë që ju gjatë këtyre ditëve ta madhroni vetëm Allahun, ta adhuroni vetëm atë dhe ta rrisni, ta ngreni standardin e virtyteve tuaja. Në qoftë se nuk e bëni këtë gjë, atëherë vetëm ardhja e Ramazanit, prangosja e djajeve, hapja e dyerve të xhenetit, mbyllja e dyerve të xhenemit nuk ju sjellin dot as pak dobi. Pra, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na paralajmëroi që pavarësisht nga mëshira kaq e pakufishme e Zotit të Madhërisëm, në qoftë se nuk bëhen mjetet për faljen e mëkateve, atëherë kur do të bëhen? Pra, ne thjesht të mos mbetemi duke u gëzuar nga Ramazani, duke uruar njëri tjetrin, por duhet të analizojmë jetën tonë, që ne a e kemi plotësuar apo e plotësojmë qëllimin për të cilin Allahu i Madhërisëm ka caktuar Ramazanin, edhe apo përpiqemi për këtë apo jo. Allahu na mundsoft të veprojmë sipas kësaj dhe na mbuloft me mantelin e mëshirës së tij gjithmonë. Në ajetin vijues Allahu i Madhërisëm thot se në çfarë rrethanash ju mund të merrni leje nga agjërimi. Por përpara kësaj ai sqaroi që unë vetë bohem shpërblimi i agjëruesit, këtë që tha, edhe siguroi mundësinë e faljes për besimtarët. Nga kjo le të mos kuptoni që le të mos mendoni se po bëni ndonjë sakrificë të madhe duke agjëruar. Dhe për këtë arsye ju vjen gjithë ajo falje e Zotit, padyshim që mëshira e Zotit dhe falja e tij është shumë e gjerë. Por
kjo sakrificë nuk është thea që e madhe. Ne ngopemi, ham në mënyrë të ngopur në syfyr, pastaj edhe në iftar ham si të duam. Atëherë, çfarë sakrificë është kjo? Nuk është një sakrificë e përjetshme. Janë pak ditë të numëruara në vit. Disa njerëz duke agjëruar mburen, kemi agjëruar. Pra, nuk qenë ka një sakrificë e madhe kjo, që ne ta përmendim. Në të vërtet, besimtari i vërtet, edhe duke bërë sakrificën më të madhe, druhet nga mendimi se Zoti është kënaqur apo jo. Sidoqoftë, Allahu i Madhërisht në këtë ajet thotë që këto janë pak ditë të numëruara, madje janë 1/12 e vitit, dhe për këtë arsye nuk është një sakrificë e madhe. Dhe më pas tha që gjatë këtyre ditëve Zoti po ju bekon me mëshirën e tij edhe gjatë këtyre ditëve të numëruara. Nëse thot ju sëmureni ose u bëheni udhëtar, atëherë mund të merrni leje nga agjërimi. Por këto ditë duhet t'i plotësoni në cilën do kohë gjatë vitit. Edhe kurse ata që janë të sëmur, të përjetshëm, që nuk kanë ndonjë hile, por mjeku thotë që ata nuk duhet të agjërojnë, ata duhet të mundsojnë një të varfër që ai të agjërojë, të hajë syfyr dhe të çel iftarin. Dhe në qoftë se vetëm është një dikush që nuk e bën dot as këtë, atëherë ai është i përjashtuar. Përndryshe, ata që kanë mundësi për agjërime, për ditët e mos agjëruara, duhet të mundsojnë një të varfër të agjërojë. Dhe pastaj ata që kanë mundësi shtesë, ata duhet të japin edhe fidjen, pra kjo që quhet fidja, dhe më pas edhe të plotësojnë ditët e mos agjëruara. Mesiu premtuesi alayhi salatu wasalam thotë që Zoti askën nuk e ngarkon përtej kapacitetit të tij. Prandaj në qoftë se nuk keni agjëruar, jepni fidja për ditët e mos agjëruara dhe të bëni zotimin që në të ardhmen të agjëroni të gjitha ditët. Ai thotë se një ditë mendova se pse është caktuar fidja. Atëherë kuptova që Zoti të na jap mundësi në të ardhmen që ne të mos mungojmë nga agjërimi. Mesiu premtuesi Islam thotë që Zoti është i plotfuqishëm. Ai nëse do mund t'i jap mundësinë për të agjëruar edhe një të sëmuri që mund të jetë i sëmur nga tuberkuloza. Pra ai ka fuqi të plotë t'i jap shëndet edhe një të sëmuri që ai të agjërojë. Edhe Mesiu premtuesi Islam thotë që fidja synon pikërisht fuqinë për të agjëruar në të ardhmen, edhe kjo bëhet vetëm me bekimin e Zotit. Prandaj, sipas meje është e qartë që nëse njeriu lutet o Zoti im, ky është muaji yt i bekuar, dhe unë mbetëm i privuar nga ky. Kush e di nëse vitin e ardhshëm do të jemi gjallë apo jo? A do të mund të plotësojë agjërimet që nuk po agjëroj apo jo? Pra, kështu ti kërkoj mundësinë Zotit të Madhërisëm përmes lutjeve të sinqerta. Pra, fidjen mund të japin edhe të sëmurët e përkohshëm ose udhëtarët, dhe këta pastaj të përmbushin edhe numrin e ditëve më vonë. Të dyja gjëra vërtetohen nga këto ajete. Thot Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam që ata që nuk kanë një sëmundje të gjatë, në qoftë se japin vetëm fidja dhe nuk agjërojnë, kjo hap derën e hileve, derën e mosbindjes. Pra njerëzit e tillë thjesht do të mësohen vetëm me fidjen dhe në të ardhmen nuk e plotësojnë ditët
që ata kanë mundësi të plotësojnë. Pra, në qoftë se keni dhënë edhe fidjen gjatë Ramazanit, prapë se prapë, në qoftë se gëzoni shëndet, atëherë gjatë vitit ndonjëherë ju duhet të plotësoni ditët e munguara, ku nuk keni agjëruar. Po, mësipërin e Islam shton që të smurët e përhershëm, madje edhe gratë shtatzëna dhe ata që japin gjë fëmijëve, sepse kalojnë edhe vitin duke qenë në këtë gjendje, ato njerëzit e tillë janë të lirë të mos agjërojnë dhe të mjaftohen vetëm me fidje. Pasi jepni fidjen, përsëri duhet të luteni Zotit që Zoti t'ju pranojë dhe të vijoni mirësitë e tjera. Vetëm duke dhënë fidjen të harroni namazet dhe veprat e tjera të mira. Kjo nuk është rruga e besimtarit të vërtet. Kjo nuk ju sjell bekimet e Ramazanit. Më pas Allahu i Madhrishëm në këtë ajet e thot që çfarëdo mirësie që ju bëni me bindje të plot, edhe me dashje, edhe me mos dashje, Zoti i Madhrishëm do të krijojë rezultate të mira për të. Sipas disa komentuesve, fjalët faman tatawwa khairan ka edhe kuptimin që mirësi shtesë që bëni, edhe kjo ju sjell bekime. Pra, të jepni fidja shtesë dhe në vend që të jepni ushqim për një të varfër, të jepni për 2 persona, ose duke ditur që ju do të agjëroni në të ardhmen, përsëri jepni fidja. Kjo është një mirësi shtesë dhe Allahu i Madhrishëm thot se kjo është e mirë për ju, sepse Allahu ju pranon mirësit, edhe ato mirësi që ju bëni mirësi shtesë dhe edhe ato mirësi që ju bëni me mundim. Në fund të këtij ajeti, Allahu i Madhrishëm përsëri tha që të agjëroni, kjo është mirë për ju në çdo aspekt. Dhe në ajetin vijues Zoti thot që në këtë muaj ne kemi zbritur Kur'anin, i cili është mjet udhëzimi për ju dhe është i mbushur me shenja të qarta. Pra, Kur'ani ka lidhje të veçantë me muajin e Ramazanit. Gjatë këtij muaji, bashkë me agjërimet, recitimi i Kur'anit, meditimi në të dhe kërkimi i porosive të tij edhe pastaj zbatimi i tyre duhet bërë në mënyrë që gjatë këtij muaji ne të përfitojmë sa më shumë nga bekimet e agjërimit. Jo çdo kush mund të thellohet siç duhet në kuptimet e Kuranit dhe për këtë arsye duhet të recitoni Kuranin bashkë me përkthimin dhe gjithashtu kudo që xhamati ka organizuar për ders mund të përfitoni. Gjithashtu edhe në kanalin MTA rregullisht jepet dersi Kuranit famlar dhe komentimit të tij. Këto ditë vijojnë dersi i komentimit të Kuranit nga Hazrat Kalifi i 4. Duhet i ndiqni. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam porositi që të recitojmë sa më shumë gjatë këtij muaji Kuranin famlar, pra. Duke porositur leximin dhe studimin e Kuranit, një ahmedian edhe gjatë ditëve të tjera duhet të ketë rëndësi parsore për këtë gjë, dhe kurse gjatë agjërimeve akoma më shumë. Përndryshe agjërimi do të jetë i padobishëm, sepse Zoti i Madhrishëm pikërisht për ditët e agjërimit ka thënë që ka zbritur Kurani i famlar dhe profeti sallallahu alaihi wasallam porositi pikërisht për këtë gjë. Ne jemi fatlum që Allahu i Madhrishëm na dërgoi në këtë kohë shërbëtorin e vërtet
të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe na mundsoi ta pranojmë atë, i cili nga njëra anë na tregoi porosi dhe urtësi të thella të Kuranit, nga ana tjetër na nxiti për ta nderuar atë, pra Kuranin, dhe për të vepruar sipas porosive të tij, dhe na tha që se me çfarë interesi të veçantë ju duhet ta studioni Kuranin famëlar dhe çfarë ndryshimesh duhet të sillni në jetën tuaj. Një herë Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam tha që ka një dallim mes arritjes së dijeve toksore dhe të dijeve të Kuranit. Për dijet e kësaj toke, pra për shkencat e kësaj bote, nuk është kushti takvaja. Mjafton të jeni mjeshtër në gramatik, në shkencë, në shkenca të tjera siç është astronomia, fizika dhe mjekësia e tjera, dhe ju ja dilni. Dhe aty nuk është takva kushti parsor, dhe nuk është që ai njeri të jetë i rregullt edhe në faljet e përditshme dhe në përkushtimin e tij ndaj Zotit, dhe të jetë të zbatojë edhe agjërimet e tjera. Pra, një njeri që merret me shkencat e kësaj bote, nuk është kushti për të që ai të ketë takvan patjetër dhe të gjithnjë të ketë parasysh se nga çfarë gjëra Zoti ka ndaluar dhe çfarë gjërash Zoti ka lejuar. Por për dijet e Kuranit, takvaja është kushti i parë. Për të arritur dijet e Kuranit, ju duhet të përkoni çdo fjalë me veprën tuaj. Dhe ju duhet të kërkoni se nga çfarë Zoti ju ka ndaluar dhe për çfarë ju lejon. Madje disa herë shohim që shkencëtarët e kësaj bote, duke qenë shkencëtar, mund të jenë të përfshirë në një sër imoralitetesh. Sot kemi një përvojë përpara botës. Njerëzit e Evropës dhe të Amerikës që po përparojnë në shkenca dhe ditë për ditë bëjnë shpikje dhe zbulime të reja, por gjendja e tyre shpirtërore është për të ardhur keq. Sidomos sot me pretekstin e lirisë ndërgjegjes, njerëzit të i kalojnë çdo kufi në imoralitet. Mesihu premtues Islam vion, ajo që thuhet për parqet dhe hotelet e Londrës dhe të Parisit, ne as nuk mund të përmendim me gojë. Por për të arritur dijet hynore, takva dhe pendesa e sinqertë janë kushti i domosdoshëm, derisa njeriu me përulësi të plot, me sinqeritet të plot, nuk i bindet Zotit të Madhërisëm dhe nuk bëhet gati për të përmbushur porositë e tij, dhe duke u friksuar nga madhështia e tij nuk pendohet përpara tij, nuk i hapen dyert e dijeve të Kuranit, dhe ai nuk mund të përfitojë dot nga Kurani i famëlart, nga dijet e tij, të cilat i sjellin freski shpirtit dhe i këndellin jetën. Pra, Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thot që Kurani i famëlart është libri i Zotit dhe dijet e tij janë në dorën e Zotit. Prandaj, takvaja është si kusht dhe është si shkallë për të arritur këtë dije që të çon drejt Zotit. Thot, atëherë si mundet që një
i pabindur, i keq nga shpirtërisht të arrijë dijet e Kuranit. Prandaj një musliman që e quan veten musliman, nëse mbetet vetëm deri tek gramatika e gjuhës arabe, në sy të botës mund të jetë dietar i madh dhe mund të jetë mjeshtër në dijet fizike dhe në dijet e gjuhës arabe, por në qoftë se nuk e pastron veten shpirtërisht, atij nuk i jepen kursesi dijet e Kuranit. Mesiu premtuar Islam thotë që unë shoh që sot në botë njerëzit janë të përqendruar vetëm tek dijet toksore dhe dijet perëndimore janë përqendruar vetëm tek shkenca. Po ashtu edhe muslimanët, në qoftë se kanë gjetur në një dritë, në një shpresë, kanë gjetur vetëm tek perëndimi, kanë gjetur vetëm tek përparimi i shkencës. Këta janë musliman që duan të bëhen si perëndimi i sotëm, por edhe ata musliman të cilët e quajnë veten mbështetës të fesë, i gjithë thelbi i dijeve të tyre është përqendruar vetëm tek gramatika e gjuhës arabe. Janë përqendruar vetëm se si duhet të shqiptosh fjalën dhalin dhe si duhet të shqiptosh këtë fjalë dhe atë fjalë të Kuranit famëlar, ndërsa për dijet hynore të Kuranit nuk janë përqendruar fare. Edhe pse do të ishte ndryshe kur ata janë të përqendruar vetëm tek dukje. Mesiu premtuar Islam thotë, ju o median nuk duhet të silleni kështu. Ju duhet të përqendroheni në kuptimet dhe në dijet hynore të Kuranit. Njëherë duke treguar se si duhet të arrini kuptimet e Kuranit, tha që duhet të meditoni, duhet të studioni në kuptimet e Kuranit. Në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam thuhet, rubba qarin yal'anul Quran, do të thënë ka plot recitues të Kuranit, të cilët i mallkon vet Kurani. Pra ata të cilët recitojnë dhe nuk veprojnë. Prandaj Mesiu premtuar Islam shton, kur shikoni në Kuran që Zoti tregon për mëshirën e tij, atëherë duhet të ndaleni aty dhe të kërkoni mëshirën e tij. Dhe kur shikoni që Zoti flet për ndëshkimin e tij për ndonjë popull, atëherë Zoti duhet t'i shtroni kërkesë që t'ju ruaj nga ai ndëshkim dhe të pendoheni. Dhe kështu duhet të thelloheni dhe duhet të gjeni mundësi për të vepruar në bazë të porosive të Kuranit. Pra, gjatë këtyre ditëve ku ne kemi më shumë përqendrim për të lexuar, për të studiuar Kuranin famëlar, duhet e kemi me këtë nijet, me këtë synim. Mesiu premtuar selam thotë që jini të vëmendshëm dhe mos hidhni asnjë hap kundër mësimeve të Kuranit. Sinqerisht ju them të vërtetën, ai që shkel qoftë një prej 700 porosive të Kuranit e mbyll vetë me dorën e tij derën e shpëtimit. Rrugët e shpëtimit i ka hapur Kurani. Gjitha rrugët e tjera janë hijet e tij. Prandaj studioni mirë Kuranin dhe duajini aq shumë saqë të nuk e keni dashur askënd kaq shumë. Siç më tha Zoti, al khairu kulluhu fil Quran, e gjithë mirësia është në Kuran. Kjo është pikërisht e vërteta. Pe keqardhje për ata të cilët i kanë dhënë përparësi diçka e tjetër mbi të. E gjithë fatmirësia juaj, e gjithë shpëtimi juaj gjendet në Kuran. Nuk keni asnjë nevojë fetare që nuk përmendet në Kuran. Ditën e Kiametit shpëtimi juaj do të jetë Kurani. Në qiell sot nuk ka asnjë libër që mund t'ju jap udhëzim duke dal jashtë Kuranit. Pra, çdo libër që do t'ju jap udhëzim duhet të kalojë përmes Kuranit. Sot Zoti ju ka bërë mirësi të madhe që ju ka dhënë një libër si Kurani. Sinqerisht ju them të vërtetën, ky libër që ju është dhënë juve, nëse do t'i jepë të krishterëve, ata nuk do të shkatërroheshin. Dhe ky udhëzim dhe ky bekim që ju është dhënë juve, nëse do t'i jepë hebrejve,
disa sektet e tyre nuk do të bëhen mohues të ditës së gjykimit sot. Prandaj çmojeni këtë dhuratë që ju ka dhënë Zoti i Madhërisëm, thot Mesihi premtuesi selam. Ky bekim është shumë i bukur dhe është një pasuri e pashtershme. Në qoftë se nuk do të vinte Kurani, e gjithë bota ishte si një droçk gjaku. Kurani është ai që e pastroi botën. Përpara Kuranit, të gjitha udhëzimet, thot Mesihi premtuesi selam, janë të kota. Pra, kemi nevojë të studiojmë Kuranin famlar, të kuptojmë dhe të zbatojmë porositë e tij gjatë këtyre ditëve, sidomos gjatë Ramazanit. Pra, shumë njerëz përkushtohen në këtë detyrë. Dhe më pas ata këtë gjë duhet ta bëjnë pjesë të jetës së tyre, që Allahu i Madhërisëm, sidomos gjatë Ramazanit, u ka mundësuar të studiojnë Kuranin për arsye që duke kaluar këtë muaj të ushtrimeve edhe jashtë Ramazanit ta kemi si shprehi këtë që kemi fituar. Përndryshe, studimi i Kuranit gjatë muajit të Ramazanit, kjo që tha Allahu i Madhërisëm, nuk do ketë kuptim. Besimtari i vërtet është ai i cili me qëndrueshmëri kërkon vepra të mira dhe përpiqet të vijojë ato. Prandaj ky udhëzim i madh që Allahu i Madhërisëm na solli përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, le të bëhet mjet udhëzimi për ne, edhe për këtë ne të përpiqemi maksimalisht. Në ajetet vijuese Allahu i Madhërisëm e sqaroi edhe më shumë që ditët e munguara udhëtari dhe i sëmuri duhet t'i plotësojë më vonë. Nuk mjaftoheni vetëm me fidjen gjatë sëmundjes dhe gjatë udhëtimit që nuk keni agjëruar. Kjo është mirësia e Zotit, sepse Zoti nuk e do vështirësi për robërit e tij. Më pas tha që gjatë ditëve të agjërimit përqendrohuni në madhërimin dhe në lavdërimin e Zotit të Madhërisëm dhe falenderoni sa më shumë që ai ju ka sjell udhëzimin, siç është Kurani famëlar, që është udhëzimi i përsosur. Dhe këtë mirënjohje mund ta përmbushni atëherë kur do ta zbatoni atë siç duhet. Në ajetin vijues Allahu i Madhërisëm thot: nëse robërit e mi, pra ata që më kërkojnë mua, ata që me një ëndje pyesin për mua gjatë Ramazanit, shtohen edhe më shumë në kërkimin e tyre, thuaju, unë jam afër, dëgjoj lutjet e tyre. Në qoftë se ata më luten me sinqeritet të plot, unë u pranoj lutjen, por për këtë thot edhe lutësi duhet të më bindet dhe duhet të zbatoj porosin time. Duhet të forcoj besimin tek unë. Ankesa që ne kemi bërë dua dhe Zoti nuk na ka pranuar lutjen, kjo nuk është e vërtet. Disa njerëz pas një kohe të shkurtër fillojnë të bëjnë ankesa të tilla se thonë se gjoja kanë bërë shumë dua dhe nuk u ka pranuar Zoti lutjen. Në qoftë se ne nuk e zbatojmë udhëzimin e Zotit, porosinë e tij, në qoftë se nuk kërkojmë ëndje dashurinë e tij, në qoftë se nuk bëhemi robër të tij të veçantë, por në vend të kësaj thjesht në vështirësi e tharasim dhe më pas e harrojmë, atëherë si mund të kemi të drejtë të ankohemi që Zoti nuk na ka dëgjuar lutjen? Prandaj së pari ne vetë duhet ta përmirësojmë veten. Po për të përmirësuar veten dhe kjo përpjekje e vazhdueshme për të arritur rezultatin ka nevojë për lutje, edhe për këtë duhet të lutemi. Atëherë Zoti i Madhërisëm krijon mundësi
për të na qetësuar. Si ai na pranon lutjet duke na dhënë qetësi në zemër, dhe kjo është një formë pranimi lutjesh. Pastaj ai një robërve të tij të veçantë u tregon pranimin në mënyra të tjera të veçanta. Ashtu do të na pranojë edhe neve Zoti i Madhreshëm. Prandaj hapi i parë, nisma duhet të jetë nga ana jon gjatë muajit të Ramazanit. Besimtarët përmes agjërimeve në veçanti duhet të kërkojnë afrimin me Zotin. Edhe Zoti i Madhreshëm vetë e ka rregulluar këtë sistem. Për këtë arsye ne duhet të përfitojmë nga kjo atmosferë. Përndryshe, ankesa jon që ai nuk na pranon lutje është e padobishme. Se si duhet të jetë gjendja jon për të pasur pranimin e lutjes, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam tha që kjo është plotësisht e vërtetë, që ai që nuk bën vepra as nuk lutet, madje ai thjesht e sprovon Zotin. Prandaj, përpara se të bëni lutjen, duhet të bëni të gjitha përpjekjet tuaja. Ky pikërisht është kuptimi i lutjes. Ai gjithashtu thot, mos mendoni që ne bëjmë dua për ditë dhe gjithë namazi është dua që falim, pra namazin që falim 5 vakte, edhe kjo është dua, edhe kaq është i mjaftueshme. Edhe ndërkohë nuk e keni krijuar, thot Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, ndjenjen e lutjes, ajo lutje që vjen, që bëhet pas njohjes së përsosur të Zotit dhe lind me anë të bekimit të tij, të parë dhe ngjyrat e saj janë krejtësisht të tjera. Thot, ajo është një gjë vdekjeprurse, një zjarr i ndjeshëm, një fuqi magnetike për të tërhequr mëshirën e Zotit, një vdekje që të ringjall përfundimisht, një përmbytje e fortë, por në fund shndrohet në varg. Pra, është një shqetësim, por në fund bëhet shërim. Thot, çdo problem rregullohet me të dhe çdo hel bëhet shërues me anë të saj. Pra, kjo është efekti i lutjes vërtet. Thot, Mesiu premtuar alayhi salam, të bekuar janë ata të burgosur që nuk lodhen duke u lutur, sepse do të lirohen një ditë. Thot, të bekuar janë ata të verbër që nuk lodhen duke u lutur, sepse do të fitojnë shikimin një ditë. Të bekuar janë ata që janë të varrosur, të cilët me anë të lutjes i kërkojnë ndihmë Allahut, sepse një ditë do të nxirren nga varret, pra bëhet fjalë për varret shpirtërore. Thot, i bekuar je ti që nuk lodhesh duke u lutur, kur shpirti yt shkrihet dhe sytë e tu lëtojnë duke bërë lutje. Mandej ajo të ngjall një zjarr në gjoksin tënd dhe për të gjetur kënaqësinë e vetmisë të çon në kasolle të errta e në vende të shkreta dhe të çmend e të shqetëson ty jashtëmase. Kështu ndodh, sepse më pas ti do të bekohesh. Ai Zot, drejt të cilit ne të ftojmë ty, është shumë bujar, shumë i mëshirshëm, shumë i hijshëm, shumë besnik dhe i vërtet që mëshiron ata që janë të paaft. Prandaj edhe ti bëhu besnik dhe lutu me gjithë besimin dhe besnikërinë, sepse ai do të mëshirojë ty. Shkëputu nga zhurma e botës dhe shqetësimet e nefsit, mos ja jep ngjyrën e besimit. Zoti i Madhreshëm do t'i jap një mrekulli atyre që lutjen. Lutja e vërtet vjen prej Zotit dhe tek ai shkon. Me anë të lutjes robi bëhet afër me Zotin, aq sa që siç është jeta juaj me ju. Efekti i lutjes është që njeriu fiton një ndryshim të pastër jetën e tij. Thot, prandaj lutja është eliksir i cili sjell jetë në një mushtë dheu. Lutja e vërtetë është ajo që shpirti i robit shkrihet si ujë dhe derdhet tek pragu i Zotit. Ajo lutje edhe qëndron në këmbë, edhe bën ruku, edhe bën sejdë, edhe hija e një lutje e tillë është pikërisht namazi. Qëndrimi i shpirtit në namaz është që ai të bëhet i gatshëm për të pranuar çdo lloj sfide për të përballuar në rrugën e Zotit, dhe rukuja e tij është që ai shkëput veten nga të gjitha dashuritë për të përkulur përpara dashurisë së Zotit, dhe sejdja e tij është që ai e azgjeson edhe vetveten për të rënë tërësisht tek pragu i Zotit.
duke u përhumbur vetëm në dashurinë e tij. Ky është pikërisht namazi i cili të lidh me Zotin dhe Islami pikërisht këtë namaz e ka sjell në një mënyrë fizike edhe në namazin e përditshme, në mënyrë që ky namazi ynë fizik të bëhet nxitje për namazin shpirtëror. Pra kjo është ajo gjendje që ne duhet ta krijojmë në veten tonë në mënyrë që të shikojmë mrekulli të pranimit të lutjes. Ibadeti është i lidhur ngushtësisht me Ramazanin dhe ne të përfitojmë nga ky muaj dhe ne të shikojmë pamjet e pranimit të lutjeve. Në qoftë se ka ndonjë mangësi, atëherë ajo është tek ne. Fjala e Zotit kur nuk mund të jetë e gabueshme. Gjatë këtyre ditëve ne veçanërisht duhet të përmirësojmë veten dhe duhet të lutemi për këtë. Allahu i madhërisëm, i cili që është afër robërve të tij, gjatë këtyre ditëve është afruar edhe më shumë. Në adhurimet tona farz dhe në nafil, me sinqeritet të plot duhet të përulemi përpara tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që e para e këtij muaji është mëshirë, dhe 10 ditë që i mesëm është falje dhe 10 ditë që i fundit është shpëtimi nga zjarri. Allahu i madhërisëm na boft robër të tij të veçantë dhe na mbuloft me mantelin e tij të mëshirës dhe të përfitojmë sa më shumë nga ky muaj. Gjatë këtij muaji, sidomos lutuni për xhamatin. Allahu i madhërisëm e ruajt xhamatin nga armiqtë e Ahmediatit dhe ata i fut në kurset e tyre. Dhe kudo që po bëhen plane kundër xhamatit, Zoti i madhërisëm u aktheft atyre. Lutuni edhe për umetin musliman. Allahu i madhërisëm i bëft që ata të ruhen nga vrasja e njëri tjetrit, nga vllavrasja, pra, dhe i bëft musliman të sinqert. Dhe ata u bëfshin për të pranuar imamin e kohës. Lutuni edhe për gjendjen e situatën e botës. Me shpejtësi ajo po shkon drejt një shkatrimi të madh. Zoti u hap mendje njerëzve, u dhënë mendje njerëzve që ata të kuptojnë nevojën e kohës. Pas namazit të xhumas do të udhëheq 2 xhenaze. Ata kanë ndruar jetë para 2 muajsh, por nga që tani më kanë ardhur të dhënat. Gjenazja e parë është e Dr. Tahir Aziz Ahmed Sahibit, të birit Arshadullah Bhatti Sahibit nga Islamabadi, dhe i dyti përsëri Dr. Iftikhar Ahmed Sahibi, të birit Dr. Khwaja Nazir Ahmed Sahibit, që vinte nga Amerika. Të dy këta kishin shkuar në Pakistan për disa çështje të tyre të tokës dhe një punonjës i shtetit më 13 mars i rëmbeu dhe i vrau me shumë barbarizëm. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atje në Pakistan vrasit nuk kanë ndonjë shqetësim, sepse kur janë Ahmedian, ata i vrasin shumë kollaj sepse mendojnë se fitojnë ndonjë sevap dhe plus do të kenë mbështetje të hoxhallarëve, të cilët e lirojnë edhe nga ndëshkimi i ligjit. Kështu që edhe në këtë vrasje ka një farë nuance edhe të xhamatit, për këtë arsye mund të themi se këta janë dëshmor. Dr. Tahir Aziz Ahmed Sahibi lindi më 27 nëntor të vitit 1967. Në fisin e tij Ahmediati ka ardhur përmes stërgjyshit të tij Hazrat Maulvi Nur Ahmed Sahibit radhiyallahu anhu, i cili ishte nga Nëngël Zila Gurdaspur. Hazrat Maulvi Nur Ahmed Sahibi, pra stërgjyshi i tij, ishte ai që refuzoi të nënshkruante në fetvan e lëshuar nga Muhammad Hussein Batalvi, që kishte përgatitur kundër Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe Maulvi Sahibi në fjalë i kishte shkruar një letër e cila ishte botuar edhe në gazetën e xhamatit të datës 10 tetor të vitit 1897. Gjithashtu, babai i stërgjyshit të tij, Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, atë e thirri për si mësues për 2 djemtë e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, Mirza Sultan Ahmed Sahibin dhe Mirza Fazil Ahmed Sahibin, gjë që përmendet në historinë e Ahmediatit.
I ndjeri pas shkollës së mesme vijoi studimet për mjekësi për homeopati. Ishte një mjek shumë i dashur, gjithë njerëzit e donën, ishte njëri shumë i pastër dhe për një kohë të gjatë shtëpia e tij u përdor si qendër e xhamatit dhe njerëzit, qindra njerëz jo ahmedian erdhen për ngushëllim dhe thanë që ishte humbje kombëtare vdekja e tij. Ai la pas bashorten dhe 2 vajza dhe një djalë. Djali i tij është këtu në Londër, Khalid Sahibi. Pra Rana Khalid Sahibi, ai është dhëndri i Rana Khalid Sahibit. Vllai i tij Fuzaila Ja Sahibi, që është i dedikuar dhe është misionar, më përpara punonte në MTA, tani në Xhamia Ahmed Rabba Shërben. I ndjeri i dytë është Dr. Iftikhar Ahmed Sahibi, pra dhe ky mjek i cili vinte nga tregri Zila Gujranwala. Ai ishte stërnipi i sahabit të Mesihut sallallahu alaihi wasallam Hazrat Muhammad Jamal Sahibi. Gjyshi i tij solli islamin në falni ahmediatin në fisin e tij. Ai pasi kreu mjekësin në Universitetin e Lahorit, për 3 vite shërbeu në Nigeria. Pas 3 vitesh shkoi në Amerikë ku do të bënte specializimin dhe më pas do të qëndronte, pra pasi bëri specializimin u kthye në Pakistan dhe qëndroi 15 vite në Pakistan dhe më pas përsëri u kthye në Kalifornia, aty ku kishte vijuar, ku kishte mbaruar studimet dhe aty që filloi praktikën. Për shkak të vajzave përsëri erdhi në Pakistan. Ishte njëri shumë i dashur dhe shumë humanist dhe ishte shumë përpara në kontributet financiare. Ai la pas bashorten 3 vajza. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe njerëzve të tij u dhën të sabër dhe i mundsoft të ata të jenë të lidhur me kalifatin dhe me xhamatin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر